президенти Республіки. Так, я зробила. Та дідам дітина. Дідам дітина. Bëjmë një vlerësim për ata të cilët kanë sakrifikuar, kanë derdhur gjakun dhe kanë dhënë jetën për shkrimin e Kosovës. Besoj se atmosfera e 25 vjetorit shkrimit Kosovës vazhdojnë ende, dhe që se mudesh të largohesha me shpeci pas 12 qeshorit, sa aktivitet e tjera, rikëtheva me dëshirën për të rikëtyr gjithmonë për të takuar, për të vizituar edhe për të përshëndetur edhe për të kujtuar ato njerëz të cilët meritojnë vlerësimin tonë për këtë liri që kemi arritur. Faleminderit shumë president. Për vetëm e gërsëm shumë këtë vizitë. Jo vetëm vizitën e juaj, por edhe edhe për mundin e Shqipërisë edhe gjatë luftës edhe pas luftës dhe gërsëm se një bashkëpunim i ngushtë mes dy shteteve tona dhe hapësirë shumë madhe për të bashkëpunuar, për të pasur zgjedhjen edhe më të qëndrueshme. Sigurmos tani ku po në këtë vizitë po realizojmë situatën e rinë tonë 25 vite dhe rendin e shumë dëshmorëve dhe heronëve që kanë hapur deri në fuqinë e Kosovës. Prandaj vizita juaj sot është shumë e vlerësuar dhe ju falenderoj shumë që keni gjetur ju kohë. Në vizitën e të ndani me ne gjitha sfidat që keni pas për tani edhe sukseset që keni vetë në mishë. Dhe njëra do të punojnë që kemi një zhvizim të qëndrushëm, një bashkëpunim të ngushtë me komunat fqine që kemi dhe kuptarë me Shqipërinë që kemi në njërë që kemi një qëndrushmëri ekonomike dhe punësim dhe rritin e shkallës e punësimin e Kosovë. Pa përparime se në nërësaj se ka pozitivitet shumë pasë, se infrastruktura është rritur, në qofë në rrugore, qofë në infrastruktura është rrugore, në shëndetësi, por kërkohet prap investime dhe bashkëpunim të mjetë edhe të Shqipërisë dhe Kosovës, dhe herë të mëndeshme. Është e rëndësishme, jemi dy shtete, jemi një kombë, kemi një gjuhë, kemi një flamur. Duhet të përmirësohet që përmen fort, që lirinë e fituar ta kthejmë në të mira ekonomike për kombin. Dhe pa tjetër që kjo zonë meriton të ketë lirinë ekonomikë, Shqipëria ka qenë është dhe do tjetë gjithmonë në kratë Kosovës, si komuna ndërkopitare me disë dy qytetë. U kam një jetë vogël. U besoj se do të gjesh një vend ta vendosësh. Edhe ta kesh si kujtim të vizitës. Me këto krenomi, dhe veshje kontare me gjuhën tonë. Gjuha jo, veshja jo. Andesho. Andesho. Kur vajta ke familja Rugova, vajta në shkurt, në 70 shkurt. Bërë një vizitë në shtëpi, dhe e vlerësoj shumë dhe i them që presidenti Rugova ishte një nga ata udhëheqës të cilët veproi si puna e pikës ujë. Pik, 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 bëj që të pyet gjitha i shkëmbë që ishte për para opinionit publik nërkombëtar Kosovë. Që është përtet personalitet që meriton respekt dhe mirënjohje të gjithë komitë. Në veqë. Edhe një komitë
Vi e shkurtër, historia e gazetarit edhe Jusuf Buxhoi për Jordanin dhe Kosovën. Jordania. Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit. Edhe Gjinia është Gjinesan Front. Gjinesan Front. Tamam. Gjinesan Front. Faleminderit. Pas kam bush 60 vjeç.
Francesco bëdhe ka dhe një shesh në pe. Të ndakur, dakur, ku ku është vëndi që ata jam vre. Bom, depois eu vou na escola, vamos lá.